Çuna, kur ka qenë hera e fundit që keni bërë one night stand? Dje ndonë. Një natë qëndrimi. Po, Na qëndrimi. Ha? Një natë vegjël, unë jam i vogël, unë s'jam ashtu më gjanë. ha. Ha? Jam i vogël. Je i vogël, okej, nuk përgjigjet. Para javë gjysë. Një javë gjys. Ti bën një pyetje Nuk ta tjetër. prish. Nuk do pije. Unë thash dhe Kur ka qenë hera e fundit që keni rënë në dashuri? dje ndonë. O, e no tani mos u tall. Po pra, ma të one night stand të valla. Ashtu i thashë të dush. Unë s'besoj në dashuri, sepse një herë besova, një herë besova E të rasi dhe kur i rash, verë. rash dhe U zhgënjeve. zhgënjeva dhe jam sot këtu. Dhe s'më intereson për asnjë person tjetër. Okej, a presim këtë? A bona bukur, a ktrova bukur? Po jo, zemër. super. Është në rregull. Si po qafë, sa këto leta që se ke rënë dashuri. Unë më thon drejtën. O zemra, Shpejt. besoj se ka qenë kështu, besoj se ka qenë vetëm fiksim, a kupton se atë mendosha se është E meriton një patatin, meriton. se ma boni mbrapa shpinë, ma futi si. Qafë, thu. Më mirë dia. Zemrat e mia të lënduara të zhgënjyra. E keni Merë. falur ndonjëherë tradhtin? Ai, qena ruspie ne jena ne me fal tradhti. Nuk se di jam, nuk ka not, nuk e di. Po mira, keni tradhtuar ndonjëherë?